Dhoma Kombëtare e Avokatisë dhe Komiteti i Helsinkit u përplasën ashpër në gjykatën kushtetuese me KLGJ-n dhe KLP-n dhe Këshillin e Ministrave në procesin, ku kërkojnë shfuqizimin e hartës së re gjyqësore që po zbatohet nga shkurti i këtij viti. Erida Skëndaj nga Komiteti Shqiptar i Helsinkit paraqiti një raport në seancë ku pretendoi se harta e re ka rritur kostot e shërbimeve të avokatëve dhe ka vështirësuar aksesin e qytetarëve tek drejtësia. Se ka një rritje të kostove të shërbimit avokator për përfaqësim të çështjeve gjyqësore në masë që varion nga 50 deri në 200% të tarifave të mëparshme. Po përfaqësuesit e KLGJ-s dhe qeverisë kërkuan që raporti të mos merrej si provë. Dhe cilja ishte metoda shkencore që mati distancën nga qendra e fshatit në budinën e gjykatës. Sa i përket distancës drejt gjykatës së apelit, parimi i aksesit në drejtësi nuk mund të reduktohet vetëm në një element. Pas debateve në seancë, gjykata kushtetuese vendosi mbylljen e shqyrtimit gjyqësor, ndërsa palët u përplasën dhe në konkluzionet përfundimtare. Të shfuqizohet si një kundërshtim me kushtetutën, ka mrzimin e kërkesës lidhur me dhomën e avokatisë së Shqipërisë. Ka mrzimin e kërkesës dhomës avokatisë së Shqipërisë dhe Komitetit Shqiptar të Helsinkit. Pasi dëgjoi palët, gjykata kushtetuese njoftoi tërheqjen për vendim, ndërkohë që data pritet të njoftohet nga trupi gjykues.